Shoqata e personave me aftësi të kufizuar e hendikos në bashkëpunim me Fundacionin Kosovar për Shoqëritë Civile kanë mbajtur sot një truez diskutimi rreth temës për sfidat e shërbimeve sociale në Kosovë dhe ngritjen e fondeve. Nga hendikos u bëhet ditur nevoja për përkraje ndaj këtij komuniteti, teksa koordinatorja e kësaj shoqate ka theksuar se Komuna e Ferizajt nuk qëndron mirë në listën e komunave për përkraje të kësaj kategorie. Është privilegj dhe mbështetje shumë e madhe që paneli diskutimi sa përbëhet prej institucioneve lokale dhe qëndrore dhe donator dhe bashkëpunëtor tanë për gjatë tëre viteve që kemi pasë vazhdimësi. Uroj që kjo ngjarje të shërbejë si thirrje për institucionet lokale dhe qëndrore për vështërsitë e përditshme me të cilat përballen nëse organizata jo qeveritare në ofrimin e shërbimeve sociale si alternative vetme e ofruar për personat me aftësi kufizuar. Në raportin ulumtues i cili është publikuar nga Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale, Shërbimet Sociale në Komuna, që ka është publikuar në janar të vitit 2023, realisht për fat keq Komuna Ferizaj qëndron në një situatë tepër të keqe. Komuna e Ferizaj renditet në vendin e 22 prej 38 komunave gjithsesa janë në Republikën e Kosovës, me vetëm 0.1% të financimit të shërbimeve sociale, dërsa qëndrojmë në vendin e 32 nga 38 komuna, me vetëm 4.1% të financimit për shërbime sociale. Kujtojmë që Komuna Ferizajt është një prej komunave më të mëdha të Kosovës, edhe prapë qëndrojmë në fund krahas komunave si Leposaviçi, Lipjani apo Deçani. Drejtoria për mirëqenje sociale në Komunën e Ferizajt funksionon si drejtori për mirëqenje për shëndetësi dhe mirëqenje sociale, dhe për këtë arsye pjesa më e madhe e mjeteve ndohen për sektorin e shëndetësisë, që më shumë gjatë konsiderohet që ka pak më tepër nevojë, tu e lëm plotësisht anash sektorin e shërbimeve sociale. Nënkryetari Komunës Lulzim Aliu ka thënë se tashmë është koha e duhur për të vepruar në të mirë të kësaj kategorie. Po synimi im është këtu, prezenca ime sot është për këtë qëllim, që na më morë një vendim si komunë. Prandaj edhe prezenca dhe drejtorit ashtu që bashkarisht nga ajo që do të flasim sot, pavarësisht se nuk e kemi të parerë sakt ato që kemi me bon për jo vetëm për hendikosin, po edhe për shoqata tjera, është e mira e kësaj që me pas një ligj obligues. Në propozita kur ti me dikush është më i ndihshëm, dikush më pak i ndihshëm rreth kësaj kategorie të njerëzve. Dikush e ka synim investimet kapitale më tepër, dikush investimet sociale, po unë besoj që ka ardhë një moment, një ku, që duhet me pas investime më tepër në këtë drejtim. Ndërsa drejtoria ekzekutive e koalicionit të organizatave për mbrojtjen e fëmijëve Donjeta Kelmendi ka folur për përgjegjësitë e institucioneve karshi shërbimeve sociale. Kosova, si kurse pothuajse shumica e shteteve në Evropën perëndimore, ka zgjedhur ofrimin e shërbimeve sociale përmes institucioneve publike edhe sektorit jo qeveritar. Pra është një skemë e kombinuar e ofrimit të shërbimeve. Që nuk kupton që mandati për sigurimin e ofrimit të shërbimeve i takon shtetit edhe qeverisë dhe komunës, ndërkohë që ofrues mund të jenë edhe institucionet publike, po edhe institucionet jo qeveritare, në këtë rast, në organizatat jo qeveritare të licensuara. Si koalicion, bashkë me organizatat antare, të përfshi edhe Ndikosin Ferizaj, edhe PEM-ën, edhe Save the Children, edhe qita organizatat antare të koalicionit, jemi të mbështet një reform të shërbimeve sociale, e cila është e udhëhequr nga Ministria e Drejtësisë, për ligjin e ri për shërbime sociale dhe familjare, i cili parashë shumë ndryshime në fushën e shërbimeve sociale, po të përmendim një e cila lidhet me temën këtë sot, është që barazan ofrues të shërbimeve qoftë publik dhe jo qeveritar, po fuqizon organizatat jo qeveritare si ofruese të shërbimeve sociale.